Nxënësit e arsimit 9-vjeçar në qytetin e Korçës shprehen se të dyja alternativat e vendosura për zhvillimin e mësimit nga ana e Ministrisë së Arsimit, Sportit dhe Rinis janë të mira, si kjo që po zhvillojnë aktualisht dhe ajo me alternime pas 10-torit. Për nxënësit e klasave të nënta është më efikas mësimi me turne, pasi mësimi është më i kuptueshëm, aq më tepër që janë edhe para provimeve. Kurse ata të klasave më poshtë shprehen se lodhja e zhvillimit të mësimit online është shumë e madhe, si për mësuesit dhe për ta. Shumë raste në përshkolla, mendojmë që të na i bëjnë kështu si çdo na i bëjnë të përzier, do ngatrohemi shumë kështu. Mësimi drejt për drejt është më i mirë se pse ajo online. Nuk mund të arrim ta mësojmë shumë mirë edhe ai sa duhet, sepse edhe vjet që e bëm ashtu nuk ishte se mësuam shumë mirë dhe si vjet kemi shumë probleme. Duhet gjetur një mënyrë më e përshtatshme për mësimin. Më thënë është me arsyeshme kështu si qishim se sa ta bëjmë online. Me turna pëse se është me mirë se të ai mësimi merret vesh më mirë. Më thënë edhe testimin, dhe më thënë se... Po më thënë, jemi neve 2-3 veta për shembul që jemi të mirë, po e zem... Dy të tjerë mund të kopjojnë atë dhe në vetë një rëmuje madhe. Zgjidhje e mirë është kjo, por edhe zgjidhja që do jetë që një javë online, javë mësimi është prapë e mirë, pasi ai turni që është i dytë do bëhet online, ndërsa turni i parë do ri në shkollë. Më mirë domethënë me turne se nuk bëhet domethënë se e pam domethënë që nga periudha e parë që ishte online dhe disa futshin, domethënë 3 çere ku i klasës futshe, disa nuk futeshin edhe... Këtu në shkollë jemi më mirë pasi e kuptojmë mësimin më lehtë dhe e marrim që në klasë, kurse në mësimin online e kishim shumë të vështirë për ta kuptuar. Mësimin online nuk e shohim dhe shumë të arsyeshme, as me alternime, më mirë është mësimi të bëhej tamam normalisht, po për shkak të pandemisë mirë është të bëhet dhe i alternuar, por përgjithsisht nxënësit nuk i respektojnë dhe shumë rregullat. Kjo është që e din të gjithë. Mësuesit na kanë dhënë ato udhëzime, të cilat janë shumë të mira për shkollën. Më mirë është në shkollë që të mësosh, të artikulohesh, të flasësh dhe të pasurosh një notë të mirë. Sipas urdhit të ministrit Kushi, shkolla do të kenë fleksibilitet në përzgjedhjen e varianteve të mësimit të kombinuar, në varësi të situatës së pandemisë, numrit të nxënësve apo kushtet e tyre specifike, por gjithmonë duke ruajtur të gjitha rregullat higjieno-sanitare dhe të distancimit fizik. Klasat e arsimit fillor nga e para në të 5-ën dhe klasa e 12 do të zhvillojnë normalisht procesin mësimor në mjediset fizike të shkollës, njësoj siç kanë vepruar deri më tani. Ndërsa klasat nga e 6-a në të 9, si dhe klasa e 10 dhe 11 do të zhvillojnë mësim në këtë mënyrë. Në javën tek, dy ditët e para të javës në mjediset e shkollës dhe 3 ditë në javët online. Në javën çift, dy ditët e para të javës nxënësit janë online dhe 3 ditët e tjera të javës me prezencë fizike në shkollë. Kjo do të zbatohet nga 10-tori deri në një njoftim të dytë në varësi të situatës.